Përshëndetje. Në lëndën e matematikës sot do të marrim mësimet. I pari është përsëritje, dhe i dyti është simetria, drejtëza e simetrisë dhe figurat simetrike. Do të kishim si fjalë kyçe fjalët figura simetrike, drejtëza simetrie, veprime. Veprime me thyesa dhe thyesa. Këto do të përbënim si veprimtari të pjesëve tona. Për të treguar pjesët e një numri, dhe për këtë numër ne e pjestojmë numëruesin dhe shumëzojmë numëruesin. Do t'ishte që 7 të tejtat. 7 të tejtat e 24. Në 7 të tejtat e 24 ne do t'kishim, pra do t'gjenim pjesën e numrit dhe pjesa e 7 të tejtave në 24 do t'ishte. Do t'kishim që 28 do t'a pjestonim me 8 dhe do t'a shumëzonim me 4. Pra do t'kemi 24 pjestuar për 8 jep 3, shumëzuar për 7 është e barabart plot me 21. Thënë ndryshe, 7 të 8 dhe 24 është i barabart me 21. Gjej, 1 të 6-ën e 24 dhe çfarë do gjenit tjetër? Do gjenit 3 të 8-at e 40. Pra, 24 do t'a pjestonit me 6 dhe do t'a shumëzonit ato që ka dilte me 1. Si në rastin për të gjetur 38 e 20 do t'kishim 20 pjestuar për 8 dhe 20 pjestuar për 8 është 5 dhe 5 do t'a shumëzonit me 3. Në rastin e partë të gjetjes së pjesës numërorit 1 të 6, pra 1 e 6 a 24 do të ishte. Do të ishte 24 pjestim për 6, shumëzim për 1. Dhe do të kishim, nga 24 pjestim për 6 të herë si do të jetë 4 dhe shumëzuar për 1 është 4. Pra, e tëra, do të kishim që 1 e 6 a 24 është e barabart me 4. Po 38-at e 40-ës më se është baras. Ja ta plotësojmë së bashku për gjetur realizimin dhe do të thoja, cili do të kryeni të parin? Të parin do të kryeni të se si 40-a do të pjestonte të 8-ën, dhe ajo çka do dilte në formën e herë, si do të shumëzonit me numërorin 3. Pra le ta themi grafikisht si duhet. 40 pjestim për 8, veprim në klapa, shumëzuar për 3. Në këtë rast po përsërisin dhe veprimet brenda klapës. Ju e dini shumë mirë që në shprehjet me veprimet kur kemi klapa, atëherë veprimi i parë kryhet ai brenda klapës dhe do të kishim 40 pjestim për 8 është i barabartë me 5 shumëzuar për 3, që ishte numërori që do të gjenim pjesën në 3 të 8-at dhe ne do të kishim 5 me 3 15. Si përgjigje e plot do të ishte që 3 të 8-at e 40-ës është e barabart me 15. Çfarë do të kemi në rastin tonë të radhës? Do të kemi që do të gjejmë 7 të 8-at e 80 cm dhe 3 të 4-të e 16 gramëve. Pra, kemi 7 të 8-at e 80 cm është plot, me 80 pjestuar për 8 shumëzim për 7 dhe kemi 80 pjestuar për 8 është e barabart me 10 shumëzim për 7 dhe në total 70. Pra, 70 cm. Pra, 7 të 8-at e 80 cm është i barabart me 70 cm. Po, 3 të 6-at e 16 gramve. 3 të 6-at e 16 gramve është i barabart me 16 pjestuar për 4, shumëzuar për 3. Dhe në këtë barazim ne do të kishë 4 shumëzuar për 3, bëjnë 12. Dhe të këthemi, do të themi që 3 të 4-tat e 16 gramëve është e barabart me 12. Mbledhja dhe zbritja e thyesave me numërues, me emërues të përbashkët. Pra, mbledhja dhe zbritja e thyesave me emërues të përbashkët do të ishte. Për të mbledhur ose zbritur thyesa me emërues të përbashkët, ne kemi vepruar në klasat e mëparshme në të tillë mënyrë. Kemi vendosur emëruesin e përbashkët, poshtë, dhe më pas kemi kryer mbledhjen e kujt e numëruesve. Pra, nëse është emëruesi i përbashkët, do kishim një pjesë të mbledhjes së 1 të 4 plus 2 të 4 dhe vendosnim 4-ën poshtë vijës së thyesës dhe pastaj kryenim veprimin e mbledhjes së njëshit me 2 dhe 1 4 plus 2 të 4 është e barabart me 3 të 4. Do të vepronim dhe do të kryejmë mbledhjen dhe zbritjen e thyesave me emëruesin të përbashkët. Shikoni me kujdes, emëruesi i përbashkët në thyesat 2 të 8 plus 4 të 8 është 8. Më pas kryejmë mbledhjen e numërorëve 2 me 4 dhe del thyesa e plotë e krijuar dhe kemi 2 të 8 plus
4 të tetat është e barabart me vendosim tetën, vjen e thyesis dhe kryen veprimet mbi thyes. 2 plus 4 dhe në këtë rast si hap të fundit ne do të kishim 6 të tetat. Pra, 2 të tetat plus 4 të tetat është e barabart me 2 plus 4 të tetat e barabart me 6 të tetat. Veprimi i zbritjes në këtë rast. Nëse në rastin e parë ne kryem mbledhjen, tani po kryem zbritjen e thyesave emëruese të përbashkët. Emëruesi i përbashkët i thyesës 50 me 40 është 10. Më pas do të gjejmë diferencën e 5-ës me 2 dhe del rezultati i saj i cili është 3. Atëherë le ta shohim hap pas hapi në mënyrë grafike dhe do të kishim 50 minus 20 është e barabart me vendosin vijon e thysës dhe emëruesin e përbashkët, gjejmë diferencën e 5-ës me 2, dhe tek gjejmë diferencën e 5-ës me 2 nuk del gjë tjetër veç se 50 minus 20 është e barabart me 30, pra mos haroni të kryeni mbledhjen dhe zbritjen e thysave emëruese përbashkët, vendosin i ato në një vijë thyese të përbashkët dhe realizoni veprimat. Do të kishim si pjesë të dytë. Si pjesë të dytë ne do të merrnim simetrinë, drejtëzën e simetrisë dhe figurat simetrike. Ndiqni me kujdes. Ndiqni me kujdes dhe shikoni që drejtëza që ndan figurën në dy pjesë të barabarta, por që kur ato e palosim ato puthiten, nuk quhet gjë tjetër veç se drejtëz simetrie. Figurat që kanë të paktën një drejtëz simetrike quhen figura simetrike. Çdo të thot me këtë shprehje të paktën një. Pra pas kemi figura që tek kanë një drejtëz simetrie quhet figurë simetrike, por mund të kemi figura që mund të kenë më shumë se një drejtëz simetrie dhe sërish ato janë figura simetrike. Figurat i grupojmë në figura simetrike dhe jo simetrike. Kjo në bazë të vijës së drejtës së simetrisë. Nëse ato kanë drejtës simetri, janë figura simetrike. Nëse nuk kanë drejtës simetri, drejtën që ndan dhe tek ndahet dhe e palos ato puthiten, janë figura simetrike, po tek e ndan me një drejtës dhe ato nuk puthiten, nuk mund të jenë figura simetrike dhe drejtëza e vizatuar në to nuk është kurse si drejtës simetrie. Do të kishim dhe ndishtni me kujdes. Ju janë dhe në disa figura në të cilat kërkohet dhe kërkohet që ju të ndishtni. Ta shihni. Ju janë dhe në disa figura si një shigjet, një trekëndor, një yll dhe një drejt, një katror. Drejtëza e simetrisë është një vijë drejtë e cila ndan figurën në pjesë të barabarta, po ti palosim ato puthiten. Ja tek është drejtëza e simetrisë, vija e ndërprerë. Nëse ne i palosim apo puthitet, patjetër që po, dhe kjo është një figurë ndarë në mënyrë dy pjesë të barabarta dhe drejtëza e vendosur është po një drejtëzë simetrie. Marrim dhe në këtë rastin ton, është dhënë trekëndëshi dhe trekëndëshi tek puthitet dhe ndahet si pas drejtëzës së simetrisë, ajo të regon që në këtë rast trekëndëshi është si i ndarë në mënyrë të barabartë dhe figura dhe drejtëza e përdorur është figurë simetrike me një drejtëzë simetrike të ndarë figurën në mes. Marim yllin, vizatojmë drejtëzën e simetrisë, nëse do donim të përputhnim dhe të palosnim, po, vjen e tillë palosur. Shikojmë dhe katrorin e dhënë, do të thosha drejtë këndshin, po dhe drejtë këndshin ka drejtëza simetrie, por figura që kam zgjedhur është katror, dhe tek është katror, sipas ndarjes së saj me drejtëzën e simetrisë së vizatuar, tek ato puthiten, bashkohen me njëra tjetrën, në palosje puthiten dhe drejtëza është po, drejtëz simetrie. Ndiqni tek ju them që ju është dhënë flutura. Flutura është në të edhe një vije kuqe e cila nuk është gjë tjetër veç se drejtëza e simetrisë. Vija e kuqe ose drejtëza e simetrisë e vendosur në flutur na ka bërë ne që të ndërmjetojmë ato në dy pjesë të barabarta dhe tek ato kërkojmë ti palosim ato do të përputhen. Pra kjo është ndarja e figurës duke vendosur drejtëzën e simetrisë në të. Ndjekim pak, nëse flutura ka vetëm një drejtëzë simetrie dhe zemra gjithashtu, trekëndori i dhënë mund të ketë disa drejtëzë simetrie. Që të kemi figurat të barabarta duke i përputhur ato në palosi me drejtëzës e simetrisë, numërojmë pak sa kemi këtë trekëndori dhe kemi 1, 2, 3
dhe është ndarja e plot. Pra, flutura ka një drejtës simetrie, zemra ka një drejtës simetrie, kurse trekëndori ju një dhënë në këtë rast ka plot tri drejtës simetrie, cilat e ndajnë ato në mënyrë barabarta. Shohim me kujdes. Disa figura mund të kenë vetëm një drejtës simetrie, u a thash edhe më parë, po ka dhe figurat e tjera të cilat kanë më shumë se një, si që ishte trekëndori ju një parë, por ka dhe disa të tjera që kanë sa, pa fund si drejtës simetrike, sa ju të mundeni. Figurat që nuk kanë asë një të tjilë janë figura të cilat quhen jo simetrike. Pra, duke që një figur jo simetrike, është një figur asimetrike, thënë të ndryshe. Pra, drejtëza e simetrisë në ndimon që të gjejmë nëse figura është simetrike ose jo. Nëse figura ka qoftë edhe një drejtës simetrie, ajo është figur simetrike. Ndjekim. Në këtë rast, trekëndori ka një drejtës simetrie dhe vjen e treguar me shigjetën e verdhë dhe ja tek është drejtëza e simetrisë që bën ndarjen e trekëndorit në dy pjesë të barabarta. Është marrë një katror. Shikoni në marrjen e katrorit dhe shikoni shigjetat që vinë në formën e rezës që tregojnë ndarjet e drejtës simetrisë të përdorur në të. Dhe kemi një, dhe ja tek është shigjeta që tregon drejtën e parë. Kemi një drejtës tjetër simetrie që bashkon në kulmet, në diagonal. Kemi të dytën që i bie në mes figurës, kemi dhe të diagonalen tjetër. Pra në këtë rast katrori ka plot ka 4 drejtëza simetrie. Ndjekim figurën këtu. Kjo është një figurë asimetrike dhe duke qenë një figurë asimetrike nuk ka as një drejtëzë simetrie. Nëse ne do ta ndajmë ato pjesët e saj nuk do të përputhen tek palosen. Pra mos harroni që të krijojmë dhe të kemi për të kuptuar figurat qoftë simetrike dhe qoftë jo simetrike, na nevojitet ndarja dhe mbas ndarjes me drejtëzën e simetrisë, parja nëse ato përputhen tek bashkohen apo jo. Shohim rrethin. Ju thash që kemi figura që kanë drejtëzë simetrie, mjafton të kesh një drejtëzë simetrie dhe një figurë simetrike, por kemi figura simetrike që nuk kanë drejtëzë simetrie dhe janë asimetrike, si dhe që kemi figura simetrike të cilat kanë më shumë se një drejtëzë simetrike. Pra në këtë rast rrethi ka një pafundësi drejtëza simetrike. Nga të duam të ndajmë rrethin dhe të nisim shigjetat e ndarjes dhe drejtëza të ndarjes në të, ne jemi të lirë ta kryejmë në mënyrën duke kaluar në përmjet qëndrës, sepse mund të jetë ndonjëri nga ju që thotë endaj këtu. Dhe më ke thonë që është drejtëza simetrie. Jo. Drejtëza e simetrisë kryen ndarjen në pjesë të barabarta të secilës figurë dhe tek ato përputhen me njëra tjetrën, atëherë ne kemi arritur të krijojmë vërtet një figurë simetrike. Sepse këtu mund të krijojmë vija sa të duat për të bërë ndarjen, por përputhjet e tyre tek i palosim nuk ekzistojnë. Atëherë edhe një herë kujdes. E kam ndarë në mes, e palos, i janë të barabarta. Vija që kam vendosur është drejtëza e simetrisë dhe kam vendosur atë në mënyrë korrekte. Kishim katrorin që kishte plot sa 1 2 3 4 drejtëza simetrie në mënyrën e tij të ndarjes. Nëse e ndaj në mes të tij dhe e palos, ai ka po prap dhe është ndarje e rregullt. Po në qoftë se e marr dhe e palos në të tillë mënyrë, sërish ndarja është e rregullt. Do të bëja një pyetje. Në figurat e dhëna në ekran të dashur voglush, cila ishte figura që kishte pa fundësi drejtëza simetrie në ndarjen e saj duke kaluar si rreze nga diagonale në qëndër të rrethit dhe do të ishte, shikoni si është qëndra rrethit, dhe do të ishte rrethi. Rrethi ka një pa fundësi drejtëza simetrie. Ndjekim, trekëndori ka një, katrori ka katër, figura e dhënë, dhe pse e thash me fjalë po e shpreh me grafik, ka zero drejtëza simetrish dhe rrethi ka një pafundësi drejtëzash. Simetria dhe figurat simetrike. Nëse ndiqni me kujdes grafikon, ju do të shikoni që është marrë një figurë dhe është ndarë me një vi në mes që mund të jetë drejtëza e simetrisë. Pa janë këto të dyja figura simetrike tek ndahen, pra e kemi kryer ndarjen, ne kemi shkuar edhe në mes asaj. A kemi këtu një figurë simetrike? Kujdes. Figurat i grupojmë, ju thash dhe njëherë, në figura simetrike dhe jo figura simetrike, dhe figura jo simetrike, pra asimetrike. Në figurat jo simetrike janë ato që dhe pse i kemi ndarë, tek puthiten, tek palosen, ato nuk puthiten me njëra tjetrën, dhe shikoni, tek ju është dhënë një pemë. Në rastin e parë e rregullt,
dhe një pem tjetër. Të dyja janë pem. Të dyja kemi kërkuar me shumë dëshirë t'i ndajmë në mes të njëra tjetrës. E para është ndarë dhe tek nëse ne mendojmë të bashkojmë, ajo krijon një. Është simetrike. Pra kemi kryer një ndarje të plotë simetrike. Ndiqni figurën e dytë. Dhe pse është pem dhe unë kam vendosur, jam përpjekur ta vendos në mes fenomenin e bijës së drejtëzës së simetrisë. A është simetrike kjo? Jo. Pra kemi një pem simetrike dhe një pem asimetrike, jo simetrike. Ndjekem. Ndjekem dhe do të thuja që kemi figura simetrike dhe figura jo simetrike dhe këto do t'i lidhim gjithmonë në lidhur me një drejtëz. Pra, kryimin e figurave simetrike dhe vendosjen e tyre shuhim. Shem një palaço dhe jate kja kemi vendosur drejtëzën e saj të simetris, djalit dhe jate kështë, sërish në drejtëzës simetrike, nëse pashka, shtëpia, jate kemi drejtëzën, jate kemi dy duart. Unë po e bëj veprimtarin dhe me ndonin dërmjet dy gishtave të mi të mëdhenjë të kishit një drejtëz në mes. Nëse unë do t'i bashkuja, a do të përputheshen? Këto janë simetriket me njëra tjetërën. Ato qka tik palosen, palosen i vjen si, por është e barabartë. Ja tek shikojmë dhe dy figurat e tjera geometrike, kundrejt drejtëzës së simetrisë. E marim, e palosim në këtë vi, fletën dhe çdo të ndodhë. Do të ndodhë që tre këndshi i krahut të djathtë është simetrik me tre këndshin e krahut të majtë. Drejtëzat e simetrisë dhe krijimi figurave simetrike. Krijimi figurave simetrike në matematikë na ndihmon shpesh edhe në menaxhimin e lëvizjeve, në rrjetet dhe boshtet koordinativ, por në një farë mënyre në rrjetet koordinativ. Marim, kemi një drejtëz E dhe kemi figurën A, B, C. Na duhet që të gjejmë simetrinë e saj në anën tjetër dhe do të kishim tek e palosim kundrejt e zot na krijoi figura A1, B1, C1, si dhe në rastin tjetër, shikoni me kujdes, cilat prej të dyja prej tyre janë apo jo simetrike me njëra tjetrën. Dy tre këndshat nuk janë simetrik në lidhje me drejtëzën e, nëse ne e palosim drejtëzën ata nuk puthiten. Cilat nuk puthiten? Këta të rastit të dytë nuk puthiten. Sepse, endajmë, e kthejmë, nga vjen. Në të kundërt. Pra kujdes të krijoni figura dhe de menaxhimin e tyre në drejtëzat e simetrisë, kurse në rastin e parë, dy tre këndshat janë simetrik, sepse B-ja do të takoj B-n, C-ja do të takoj C-n dhe A-ja do të takoj A-1-shin. Pra në këtë rast ne kemi dy figura, ku në të parin shprehen drejtëzat e simetrisë dhe në të dytin, ato nuk shprehen dhe nuk janë figura simetrike. Detyra e shtëpisë, krijo ose vizato në fletore, figura simetrike, si të dhëna, menaxhohuni, krijoni një njëri, një tabel, një pem, zgjidhni ju çfarë të doni. Mund të merrni dhe të kryeni veprimtari me prerje me gërshor për menaxhimin e figurave simetrike. Dhe tek vjen sqarimi detyrës së shtëpisë, falënderimi im për ju, nuk po shon. Faleminderit që më ndiqni dhe kalofshi bukur. Ditë të mbarë.